Atëherë dhe i rasti sot në këtë ditë të madhe të fesë e Korban Bayramit, të uroj të gjithë në besimtarët musliman dhe fyetarët të qytetit të Elbasanit, gëzuar dhe përshëndet fesën e Korban Bayramit, qoftë ky vit, vit i mërësisë, i paqes, i harmonisë dhe dashurisë ndërmjet njerëzve. Lutim Allahun e madhruar pra në këtë ditë të madhe të zbresi njerësit dhe begatit të ti në çdo familje dhe në çdo shtëpi të besimtarëve musliman.